Ka pos rostit që dhe jem një të ashtu. Jeni të ashtu? Nuk menej që jam shumë gjelos, po mundu në më konë sa maj sinqert me tash femrat e sotit, nuk jenë shumë reale në dashni, menej që janë fake love. Përshëndetje. Si e, mirë? Mirë, ju. Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, pyetja që kam për sot dësht. Si është femra ideale për ty? Po menoj me dosht, me u konë soma reole që ajo dashni që ta jep ajo femër, mos me të rajt, edhe me u konë shumë e sinqert në lidhje. Besoj që tash, po menoj tash femrat e sotit, nuk e kanë këtu. E po menoj që femra ideale për mu, shumë konë kjo, konë shumë e sinqert edhe... Që thatë që të pëlqenë ty, por thefë femrat e sotme nuk i kanë këtu. Pse bethu këta? Po, nuk e di, nështë i... Ske di... Nështë i kua o qësë i soj, o... Ti personalisht a jenë lidhje? Po, jam lidhje. Jenë lidhje? Po. E doshura jute, i kod gjitha ato që i përmendo? Po, i kod. Po, ke ndo një rast prej shukut, apo familjarve që i ke dëgju këtu që i thete? Prej nga po e din? Po, kom edhe raste, edhe mendoj që... Tash femrat e sotit nuk janë shumë reale në dashni, mendoj që janë fake love. Fake love? Ja. Kujna ke dëgju, se ti ndikane ke dëgju, ose ke po. Ke po së rast për shambur? Po. Hajde, të regoma një rast. Po, tash ka po së raste që ose e ka të rastu, ose... Adi, ka po shumë sene që kanë lindu. Po, që shë e din? Ka po e dente që dikosh e ka të rathu? Po tash, ma shumë e të nime, ashtu ju të mund. Ti ndo njëherë, a i e ndjeri të rathu? Nëse jam konë lidhja, do më thonë, po, ka pos rostu që dhe jem një të rathu. Jeni të rathu? Si e ke vrejt edhe që shka qena e ndjenja në momentet e pora, kur ndoshta 100% po thu që nuk e den që të ka të rathu, po ato dyshimet si ka qenë ndjenja? Më i me thonë që u konë shumë e keqe dhe në moment kër e këmë kuptu, jem një të i për keqe dhe normal, i synë, emocionalisht. Këtë je i lëndur të? Ta shtë jo, po ma herë, kër nuk jem konë lidhje, dhe me thonë po. A ke vujnë ndo një herë? Në atë periud, po besoj po. I synë, ke vujnë. Normal. So ka zgjot ajo periud? Spedibe ka zgot më shumë se një vjetë, më i me thonë. Më shumë se një vjetë? Po, më shumë se një vjetë. Ke qenë i lëndumë? Qështë e ke kalu tërë këtë ko? Po, normal, si zdo njeri, mundohet me arru, më sni. Qështë më nëjshë e ti me arrua, po më trega? Po, duk po di që me ta shpjegu, së të di. Po, qka ke bon në rafë se kur të është kujtu? Si është i këmë kujtu momentit që i këmë posë me tonë dhe qaqë. Ka qenë vështi? Po, me i me tonë që po. Po, tash i e rehat? Po, tash normal jam rehat edhe po mundohëna me... Në një lidhje, so i e gjelaz? Nuk menej që jam shumë gjelaz, po mundohëna më konë sa maj sinqert me dashni që i japë një femë. Një femë. Po, jam një sinqert. A dhe besë në njëjtën po? Po. Ok, ndërëm, ke knasi që u takum, falënderit shumë. Falënderit, falënderit.